me zërin e... Nuk është ashtë të themë, është lajmi konfirmuar edhe nga gazetari 24, po edhe nga mediat tjerë. Jam dakord, është gjëja më e mirë. E përshëndes nëse Partia Demokratike ka kuptuar që rruga e bojkotit dhe e largimit nga institucionet nuk të çon asgjë kundi përveç se në humbjen tjetër të rradhës. Dhe nëse Partia Demokratike, unë kam thënë sot në fjalën time në kuvend, që sot është miratuar tabela e rezultateve nga KQZ-ja. Prej sot fillojnë numërohen ditët e afateve të çdo lloj akimimi apo kontestimi, apo rivlerësimi, apo rinumërimi, si doni të quni. Dhe unë mendoj që çdo parti politike duhet që të gjitha ankimet e veta të ndjekin rrugë institucionale. Unë uroj që Partia Demokratike të rikthehet institucioneve. Pra, të qenurit jashtë parlamentit nga 26 shkurti i vitit 2019. Dhe më pas edhe largimi ose mos pjesëmarrje nga zgjedhjet vendore, e nxorri sa do pak Partinë Demokratike nga sistemi. Rikthimi i Partisë Demokratike në sistem është një lajm i mirëpritur. Dhe unë realisht e besoj dhe duhet ta nënvizoj atë që Departamenti Amerikan i Shtetit tha, që ne përshëndesim rezultatin e zgjedhjeve, vazhdojmë partneritetin e ngushtë strategjik me kryeministin Rama, por përshëndesim edhe fushatën e Partisë Demokratike. Dhe unë duhet them që Partia Demokratike bëri një fushat të fort, sigurisht që ka rikuperuar një pjesë të madhe e territorit nga diferenca e madhe e 2017-s, por të mos harrojmë që këto janë limitet e Partisë Demokratike. Pra, në fund fundit, Sokol, unë kam kaq vite që merrem me zgjedhje. Dhe t'ju them të drejtën, ata që më njohin e dinin fare mirë që unë rezultatin e Partisë Demokratike në Elbasan e kam parashikuar në kokë, sepse është në fund fundit është i njëjti rezultat që Partia Demokratike ka marrë në vitin e vet më të mirë në vitin 2009. Pra 57.000 vota ka marrë Partia Demokratike në vitin e vet më të mirë që ka qenë viti 2009. Dhe natyrshëm që me këtë rezultat nuk mund të jepte më shumë se sa ka dhënë. Madje ka marrë, nëse Partia Socialiste e ka fituar një mandat në Elbasan me 11.000 vota, Partia Demokratike ka fituar një mandat në Elbasan me 9.000 vota, 9.000 e pak vota. Pra, ka një diferencë, sepse në fund fundit diferenca mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është plot 3 mandate, është 29.000 vota. Megjithatë, zoti Balla, nuk mendoni që kjo është kjo në thelb ka diçka? Ajo që po ju them, ka diçka gabim, sepse po të thjesht thoni ju, po të ngeli vetëm te shifrat dhe tek kalkulimet, Partia Demokratike nuk vjen asnjëherë në pushtet. Nuk mendoni që Partia Socialiste, Partia Demokratike duhet reflektojnë të mes të gjitha palët kanë mundësi të barabarta për fajsinë. Partia Demokratike në përballjen barabarta po flas. Në përballjen direkte me Partinë Socialiste nuk i ka fituar asnjëherë zgjedhjet. Pra gjithmonë ka qenë një faktor i tretë që i ka dhënë Partisë Demokratike fitore. Në vitin 2005, Partisë Demokratike fitore ia dha ndarja e votave të smajtës mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kanë qenë plot 12 mandate të humbura, kryesisht një pjesë e madhe në Tiranë. Po, bashkimi me LSI-n ju dha dhe juve fitoren 2018. Nuk është aspak. Promoston që ju dha Tiranën 2007. Nuk është aspak e vërtet, sepse për shkak bashkimi me LSI-n, ne morëm nga 72 mandate e 65 mandate. Pra me votat e Partisë Socialiste, pa qenë në koalicion me LSI-n, unë i referuam me shifreve, Partia Socialiste në vitin 2013 merrte 72 mandate, por shkak të koalicionit me LSI-n dhe ndarjes që sillte përpasoi koalicionin, ne morëm 65 mandate. Por e vërteta është që në Shqipëri, në gjithë këto vite, gjithmonë ka një avantazh në vota e Partisë Socialiste. Në vitin 2005 kemi qenë 117.000 vota mbi PD-n. Në vitin 2009 ne kemi qenë një avantazh prej 20.000 vota për para PD-s, por për shkak të koalicionit ati trenit madhrave me shumë vagon, Partia Demokratike mori... 20.000 vota keni qenë para? Partia Demokratike, po pra ne kemi qenë 20 para PD-s. Nuk keni qenë 20.000 vota? Lutem, po në 2009 po flasim. Dhe tani jemi në vitin 2021. Megjithatë, themi ke thelbi pyetjes dhe çështja e ditës. Nëse është kështu si thoni ju dhe Partia Demokratike ka vendosur që të mos bëj një... si pjesë e aksionit saj, sot, zoti Basha. Po, nëse unë e vlerësoj Eduard Selamin, për shumë arsye. Dhe ajo që Eduard Selami sot kishte thënë me të drejtë është që mosnjohja e parlamentit, mosnjohja e rezultatit zgjedhjeve është një akt antikomtar. Dhe pse them këtë? Sepse jemi në një moment të hetë historik për rrugën e Europiane të Shqipërisë. Të mos harrojmë
që ne na duhet domosdoshmërisht brenda presidencës portugeze ne të mbajmë konferencë së parë ndërqeveritare. Të mos harrojmë që viti i ardhshëm fillon me presidencë franceze. Një presidencë franceze që brenda vetes ka dhe zgjedhjet presidenciale franceze. Që do thoshte do të ishte pothuajse as nuk duhet çuar në mendjen e ndokujt që të flitet për procese zgjerimi përgjatë asaj presidence. Pra do jetë një vit të vështirë, vit i ardhshëm për Europën. Kam përshtypjen që zoti Basha, të paktën nga citimet që janë bërë mediatikisht, ka shprehur këtë lloj përgjegjshmërie kur ka thënë ku i ka rezistuar thirrjeve për protesta masive me shprehjen dhe këtu po e hap kuotën, nuk është koha dhe po e mbyll kuotën. Pra duket që ky citim nga burime brenda takimit e reflekton përgjegjshmërinë e zotit Basha pavarësisht temi situatës krijuar për shkak të mos fitores ti. Tani unë nuk do mundohem kurrësi që të bind Bashën për cilat janë arsyet pse ka humbur, sepse mendoj që secila prej palëve duhet ta lexojë rezultatin e zgjedhjeve me përgjegjësi në radh parë dhe me objektivitet. Unë ju thash që edhe ne fituesit natyrshëm do të zhvillojmë një proces shumë analitik përsa i përket rezultatit në çdo cep territorit. Jo në çdo cep territorit, struktura e Partisë Socialiste ka performuar në mënyrën e duhur dhe na ka sjell rezultatet e pritshme.